Zoti Rama, nëse do luajnte flokët dhe mjekrën, do ishte full black. Shiko, aty i shkon sepse performon i gjithë, jo? Kuptohet që ka i performancë tjetër, e ka pasur gjithkohës, ka qenë një trend edhe për shqiptarët, mendoj unë, kryeministri jon. Është veshur gjithkohës bukur, është veshur gjithkohës me ngjyra, ka luajtur, ka dominuar mbi të tjerët, kuptohet kjo pjesë. Por në qoftë se do kishte një lëkur të fytyrës së mos harojmë dhe lëkura e fytyrës është shumë e rëndësishme, është nga më të rëndësishmet madje. Në qoftë se të shikon dikë me thinja dhe ka i lëkur të plakur në fytyrë, po pa diskutim që nuk shkon thinja fare, sepse në qoftë se një lëkur e mirëmbajtur e fytyrës. A pra ti po thua një njerëz freskët në pamjen. Po patjetër që duhen të gjitha komponentët e ndryshme, pastaj fillon dhe stonon dhe ti do dukesh gjithmonë edhe më i madh në moshë, më i vjetër në moshë.